të marrë kështu një komendë së kohë, në raportojmë gjdo dit në fakt. Qoftë një e policisë, po nga në atitër edhe një gjarit e rënda aksidente rrugore problematikat në rrugë. Në punën të ndët, qëfar ke evidentuar në të vërtet? Cilat janë problematikat kërësore? Sa ka vënd ndoshta dhe infrastruktura në disa rastet? Pak nga raportimet. Në fakt, një piesë e madhe e aksidenteve të cilat ka ndodhur në muajte e fundit, ka ndodhur jashtë teritorit të tiranës. Ndo ndoshta... Kjo është edhe një arsye që edhe uh, vetë pra aksioni që është bërë nga e policisë i njësur javën e kaluar, uh, tjetë në shkallë komptarë dhe që sigurisht uh, në aksidentet të cilat janë evidentuar dhe që kanë atë ndjeshëmërin publike kur uh, raportohen, uh, si edhe ndoshta edhe këtë uh, tendencë për ta, uh, për ta goditur akoma uh, më tepër pra uh, paregullësin dhe paliqëmërin uh, dhe mënyrës se si japin pra uh, drejtosit e mjetëve Uh, makines. Uh, me gjithatë, unë shohë që ka një vëmëndje shumë të gjertë, pak në më përsa i përket uh, kryë qytetit në tërsi. Uh, duke padur parasysh që ka edhe një numër shumë të madh uh, të automjetetve të cilat të qarkullojnë gjdo dit, edhe pse në fakt një piesë e madhe e uh, aksidenteve të cilat edhe në që, kur ndodhin brënda uh, kryë qytetit, nuk arrihen të shmange, ndoshta edhe përshkak uh, të uh, mënyrës pra dhe të edukimit që kanë në përgjithsi edhe drejtusit e mjetetve. Uh, por, në tërsi shifrat e aksidentetve janë uh, në ullje, ka disa vitet ashmë, Me gjitha të, ka një pjesë... Bilancët janë shumë të rëndë, gjithësit, ne që i raportojmë, më thënë, personat që humbin jetë në rang vendin nga aksidentet, janë relativisht të, të larta si shifrat. Shifra. Shifrat vjojnë të jenë largë atyre që kërkojnë, kërkojnë bashkimi Europianë, me A. gjitha të, përmirsimet në optikën timi janë të ndjeshme, duke padur parasysh që në harkun kohortë të 10 viteve, Uh, Zoti Gjoka mund të shpegoj më qartë, por no. numri uh, i automjeteve rritet në mënyrë uh, tepër të madhe dhe po ashtu mm. aksidentit janë në ullje. Pra, uh, në një farë pike, jemi të dytyruar të referohem edhe aksidenteve dhe në tërsi të uh, statistikave të tyre për të bërë krasimin dhe për të parë nëse ka apo jo sukses. Mm -hmm. Ka rast të aksidenteve të rënda, si që ishte rastit disa ditve më parë uh, në Tepelem, që sigurisht janë shumë të rënda me humbje uh, të jetve njërzore, dhe që s'jellin një ndjesi emocionale edhe tek opinioni publik më të gjerë, duke, duke patur ndoshta edhe një pik takimi për të goditur edhe të cilët ndoshta nuk boj godasin sa duhet, në rastin konkret publiku në raport me policin dhe më gjerë. Por, sigurisht që aksidentin në fjarë kam përshtypen që ka qenë një pik kyqe për, për policinë rrugore, për të ndërmarë të nismë dhe për të kërkuar si do mos kontrole më të shumë të apër që përmëndi uh, Zodi Gjoka. Me gjithatë, në piesën më të madhe të rasteve, unë mendoj dhe kam përshtypjen që jemi në rrugën e duhur për t'i përmirësuar, pavarësisht se ka individ të veçantë të cilët her pasere i shkelin jo pak uh, regullat e qarkullimit rrugor dhe tendenca për ti, për ti uh, frenuar një farforme me këtë numër kash të lartë Gjobash nuk e di se sa ka funksionuar. Të po që kam për, për shtypin që është një ndër format e vetme për ta, uh, për ta parandaluar, dhe që sigurisht jemi edhe në prak të fillimit të sezonit uh, uh, turistik veror, dhe pa tjetër vëmondja du tjetë më e mave, duke pa atur parasushe dhe shtimin automjetëve, tashmë më shumë jashtë tiranës.